Disa prej poezive të teatrit, Fathli Halitit, rikthejnë edhe njëherë piktorin Helidon Haliti pranë publikut të kryeqytetit. Kjo ishte dëshira e tyre e përbashkët për të kuruar një ekspozitë që do të përfaqësonte lidhjen e thellë midis pikturës dhe poezisë. Ndaj ekspozita faksimile, kriju një dialog të vazhdueshëm midis tyre përmes elementeve të përallave, por edhe kujtimeve që babai i tij ka treguar gjatë fëmijërisë. Ajo që ndos është që kur ke përballë fizikisht nuk mund dhe të binden të dy palët. Ndërkohë që ai mungon, unë sigurisht ndihem të thosha më i burruar dhe në një mënyrë të tillë kam edhe një lloj vetvendosje. Mesazhi është padyshim ai që unë them shpesh vazhdimësia ose postulata e Timeti në moment të fundit që më thotë nxito ngadalë. Në 20 veprat e Halitit ndërthuren jo vetëm e brendshme shpirtërore e njeriut, por edhe ajo e kafshëve nëpërmjet një dimensioni të larmishëm, ku shqetësimet do të shfaqin lakuriq, siç janë, e pa u konkretizuar në një portret të caktuar. Figurën e gruas dhe sigurisht e sjell në mënyrë mendoj estetike, pra as pak banale, dhe sigurisht në një moment caktuar e shoh dhe si një lloj mbretëreshe që gjithkohës është mbi të sigurtën. Këtu kemi një lloj ndikimi të padiskutueshëm, pikërisht edhe në vazot apo të relikat apo të hieroglifet të periudhës ndoshta Pelasgo i Lirë. Ekspozita faksimile do të jetë hapur për të gjithë publikun nga kjo e hënë në Galerinë Fab pranë Universitetit të Arteve.